Pá, como paro, olho duas ex concorrente e perputam-me a vilã chaba. Isto é nenhum romance, me conquistaram na nenhum albulina, ok. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Dyshja postonin shpesh foto në shoqëri të njëri tjetrit, mirë po mendoj se në mes tyre do të kishte vetëm një bashkëpunim, deri në momentin që me vlani postoj këtë foto. Edhe pse ish konkurrenti ja ka mbuluar fytyrën nga format e trupit dhe flokët dalluan qarta se vajza të cilën ai ka përçafuar është Albulina. Për sa i përket lajmeve që qarkulluan, me vlani nuk ishte bërë asnjë reagim. Mirë po me një video të postuar duke se dyshja konfirmuan lidhjen e tyre. Albulina dhe me vlani ishin sërish në shoqërinë njëri tjetrit, teksa në videon e postuar kishin përdorur një audio ku këngëtarja shprehej: "Burrin e kam shumë të mirë."